Njerin nga Kosova e tjetrën nga Shqipëria, për kjo nuk i ka penguar për asnjë moment çiftin Tejan Beart. Ata i kanë dalë që të mos e ndjejnë distancën duke qenë të pandarë. Pas një periudhe në Prishtinë, Teja dhe Bearti kanë marrë rrugën drejt Shqipërisë. Bearti ka postuar me këtë rast disa fotografi në momentet e jetë personale me Teja në një dhomë hoteli.